Jemi sërish së bashku në hapësirën e intervistës së ditës. Do flasim për zhvillimet më të fundit që kanë të bëjnë kryesisht me kampin e Partisë Demokratike, kampin e opozitës. Është zhvilluar sot mbledhja e kryesisë ku janë përcaktuar edhe procedurat, janë prezantuar procedurat që do të zgjidhen, do të ndiqen për çështjen e përzgjedhjes së kandidatëve për deputet në zgjedhjet e ardhshme kurdo që do të zhvillohen ato. Ndërkohë, paralelisht me këtë do flasim edhe për denoncimet më të fundit, ajo çështje se inceneratorëve apo edhe që ka lidhje me situatën ekonomike në vendin tonë. Është zoti Dorian Teliti me mua, është drejtori i kabinetit të kryetarit të Partisë Demokratike, zoti Basha. Përshëndetje zoti Teliti. Përshëndetje. Atëherë, ndalemi fillimisht tek ajo çfarë përbëri edhe diskutimin e sotëm në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike. Teksa u prezantua një proces që do të realizohet në katër faza, sikundër është bërë me dije në media. A ka pasur debate përgjatë këtyre diskutimeve, përgjatë prezantimit të këtij procesi? U prezantua dhe u miratua praktikisht në mënyrë unanime. Të gjithë antarët e kryesisë së Partisë Demokratike, përfaqësues më të lartë të opozitës sot shqiptare, e përqafuan propozimin e bërë nga kryetari i opozitës dhe nga sekretari i përgjithshëm për sa i përket mënyrës se si do të përzgjidhen trupat e kandidatëve si në nivel qendror, ashtu dhe në nivel lokal, në zgjedhjet më të afërta parlamentare dhe lokale. Ishte një, le të themi, një konsensus të përgjithshëm për sa i përket mënyrës se si ishte hartuar dhe se çfarë propozonte skema që propozonte praktikisht për mënyrën e përzgjedhjes, dhe sot Partia Demokratike mbajti fjalën për herë të parë në historikun 30 vjeçar të partive politike që kandidatët praktikisht do të vinë nga njerëzit, nga qytetarët e thjesht, do të jenë ata që do të propozojnë dhe do të jenë ata që me votën e tyre do të vendosin dhe cilat do të jenë trupat politike që do të përfaqësojnë Partinë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme lokale dhe gjatë qeverisës së kësaj në gjithë nivelet e ekzekutivit. Pra kemi atë që kemi sankcionuar, që antari i thjesht i Partisë Demokratike ka sankcionuar në votën, me anë të votës së tij, ndryshimet statutore këtu e dy vite më parë, praktikisht sot to bën realitet. Dhe i kemi, po bëjmë një hap më përpara në demokratizimin e Partisë Demokratike dhe njëkohësisht me një kontribut madh në demokratizimin e shoqërisë shqiptare. Çfarë garanton hapjen e Partisë Demokratike? Ajo çfarë dhe është kërkuar prej kohë? Çfarë garanton në këtë proces? Antari, çdo antar i Partisë Demokratike do të ketë drejtë të propozojë dhe njëkohësisht të votojë për kandidaturat që do t'i përfaqësojnë po këta antar dhe po qytetarët shqiptar në zgjedhjet e ardhshme lokale dhe qendrore dhe gjithashtu dhe në nivelin ekzekutiv. Pra kemi një delegim të vendimarrjes që deri më sot ishte totalisht në nivel qendror, tashmë bazuar dhe statutin e Partisë Demokratike të votuar nga po vetë këta antar, i cili sankciononte gërshetimin e punës e vendimarrjes të propozimit që nga antari më i thjeshtë deri në nivelin më të lartë të kryetarit dhe të kryesisë së Partisë Demokratike, tashmë kjo gjë është bërë realitet. Nuk do jetë thjesht në dorë të kryesisë Partisë Demokratike vendimi final dhe të Këshillit Kombëtar, po vendimi i tyre do të bazohet mbi çfarë dëshirash dhe çfarë preferencash kanë shprehur çdo antar i Partisë Demokratike përmes procesit një antar një vot. Po le të themi deri në shtator jemi njohur me pjesën më të madhe të emrave që do të artikulohen pra dhe më pas do të bëhet përzgjedhja atyre apo jo. Do të ketë një pishin të madhe njerëzish profesionist, njerëzish politik, njerëzish që janë afër qytetarëve, njerëzit të cilët kanë aftësi për të folur, pra të cilat që gëzojnë të gjithë karakteristikat më të mira, më të mundshme, si nga ana profesionale, ashtu dhe nga ana politike, për të përfaqësuar subjektin e Partisë Demokratike në nivel qendror, lokal dhe në ekzekutiv, dhe më pas, ashtu si sankcionohet në statutin e Partisë Demokratike, vendimi final nga kjo pishin njerëzish të përzgjedhur nga vetë strukturat e Partisë Demokratike, nga vetë antarët e thjeshtë të Partisë Demokratike, niveli më i lartë qendror i Partisë Demokratike më pas, që është kryesia dhe Këshilli Kombëtar, do të bëjmë përzgjedhjen final, vendimin final mbi emrat se kush do t'i përfaqësojë ta në nivel qendror, lokal dhe më pas në ekzekutiv. Ka të rishur pra pak vëmendjen, pra vendimarrja ka kaluar, pra vendimarrja ka kaluar edhe në dorën e antarit të thjeshtë, të qytetarëve të thjeshtë. Dhe ky është një hap përpara në rritjen e nivellit të demokracisë brenda apo po Partisë Demokratike, e cila karakterizohet praktikisht nga një nivel shumë i lartë demokracie, por është një mesazh dhe për gjithë qytetarët dhe për gjithë partitë tjera politike për të përqafuar këtë lloj metodike dhe të ngjashme nëse duan ata, por rëndësishmë është që qytetarët e thjeshtë jenë ata që të kenë një zë
në procesin e përzgjedhjes të emrave dhe të figurave që do të përfaqësojnë ata në nivel qendror, lokal apo dhe në ekzekutiv. Kanë tërhequr jo pak vëmendjen ditët e fundit, ka pasur kritika, por edhe zëra mbështetës përsa e përket ftesës së zotit Basha ndaj disa prej figurave të vjetra të Partisë Demokratike. Zoti Ruli është artikuluar dhe publikisht, ka pasur diskutime për emra të tjerë përgjatë kryesisë së sotme, përgjatë mbledhjes së kryesisë. Unë jam antar e dashur Ermela. Unë jam antar i Partisë Demokratike që në vitin 95 kur kam hyrë në gjimnaz dhe jam bërë antar i forumit të Partisë Demokratike. Kam jetë aktive në Partinë Demokratike këtu 14 vite. Kam mbuluar pozicione nga më të ndryshme që nga niveli më poshtë të strukturave dhe deri në nivelin më të lartë të antar i Këshillit Kombëtar dhe sot pozicionin drejtori të kabinetit. Nuk e kuptoj çdo të thotë të vjetër apo të ri. Për mua ka njerëz të larguarit flas, për ata që janë të larguarit nga Partia Demokratike që kanë qenë disa ndër fytyrat kryesore. Çdo person i cili në historikun 30 vjeçar ka dhënë një kontribut të vogël apo i madh qoftë ai, është pjesë e Partisë Demokratike. Pra nuk ka as largime dhe as rikthime, thjesht ka angazhime të nivelit më të avancuar ose më intensiv. Dhe momente angazhimi që është nivel apo në një intensitet më të ulët. Ka momente angazhimi të intensitetit më të lartë këtë periudhë? Po përdor termat tuaj. Patjetër që po. Patjetër që po. Sa më shumë kalon koha, aq më shumë vrulli punës. Dhe le të themi eksponentët ndër vite të Partisë Demokratike, po ashtu edhe figura të reja po i afrohen Partisë Demokratike dhe ju asiguroj që ky do jetë një nga shtyllat kryesore dhe të suksesit Partisë Demokratike dhe të opozitës shqiptare të bashkuar në zgjedhjet e ardhshme qendrore dhe lokale, për të cilat ne jemi të bindur që do të prezantojmë ekipin më të mirë, platformën më të mirë dhe do të marrim besimin e qytetarëve shqiptar për të drejtuar punën e vendit. Ti do të thotë që ka një lloj hapje dhe ndaj atyre që kanë qenë kritik deri tani? Partia Demokratike ka qenë dhe mbetet partia hapur, çdo kush bazuar në kontributin e tij, nëse merr besimin dhe nëse merr vlerësimin e antarëve të Partisë Demokratike, është aktualisht pjesë e PD-s dhe ka qenë, është dhe gjithmonë do të jetë. Ajo që ne kemi sankcionuar e përsëris, kemi sankcionuar tashmë edhe me vendim të kryesisë, atë që ishte shprehur në statut që do të jenë pikërisht antarët e Partisë Demokratike, ata mbi 100.000, 110.000 antarë të Partisë Demokratike që janë aktivë, sepse votues kemi akoma dhe më tepër, po flasim për antarësinë aktive, do të jenë ata që do të vendosin për përfaqësimin se kush do të jenë ata që do t'i përfaqëson. A do jetë Dori apo jo, apo do jetë një emër tjetër apo jo, do të jenë ata që do të kenë vendimarrjen dhe fatin tonë dorë. Dhe kjo do të na bëjë edhe neve mirë, parsinë kështu detyrohemi, të tërne detyrohemi që të rrisim performancën tonë dhe të prezantohemi përballë publikut shqiptar dhe po edhe demokratëve në mënyrën më të mirë të mundshme, si nga ana profesionale, ashtu nga ana etike, ashtu edhe nga ana politike. E qartë, dhe një pyetje të fundit që lidhet pikërisht me këtë proces. Ndalem tek një nga pikat, pika 4, ku thuhet parashikime më të rëndësishme të procesit. Për të shmangur konfliktin e interesit, procesit të propozimit, seleksionimit dhe konsultimit nuk i nënshtrohen kryetari i partisë, sekretari i përgjithshëm, nënkryetarët e partisë, kryetari i Këshillit Kombëtar dhe kryeministrat gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike, gjithashtu nuk lejohet që pjesë e këtij procesi të jetë leadership lokal i Partisë Demokratike, kryetar dhe sekretar dege. Çfarë do të thotë kjo për ta sqaruar për gjithë ata që na ndjekin shkurtimisht? Vendimarrja kryesisë që kryetari i partisë, sekretari i përgjithshëm, nën kryetarët, kryeministrat gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike dhe kryetari i Këshillit Kombëtar të mos jenë pjesë e procesit të përzgjedhjes është një vendimarrje normale, pasi po të marrim rastin e kryetarit të partisë, është absurde, janë po këta antarë që kanë zgjedhur kryetar partie. Ju e mbani mend shumë mirë që në vitin 2017 antarët e Partisë Demokratike mbi 70.000 votues, mbi 70.000 nga pishina, nga numri total i përgjithshëm i antarëve, 70.000 prej tyre erdhën në një proces votimi dhe votuan bindshëm për Lulzim Bashën kryetar partie. Pra është e kohë që të bësh një riproces që nuk ka sens. Kështu që vendimi kryesisë për të mos përfshirë në kandidim edhe sekretarin e përgjithshëm dhe nënkryetarët ka një arsye shumë të thjeshtë, pasi këta janë de facto dhe de jure, sipas statutit të Partisë Demokratike, niveli më i lartë drejtues bashkërisht me kryetarin, në mënyrë dhe këta do të kenë mundësinë për të menaxhuar procesin në të gjithë Shqipërinë. Kështu që vendimarrja e kryesisë Partisë Demokratike ishte shumë e drejtë dhe unë personalisht e përshëndes atë. Ndërsa për sa i përket mos përfshirjes në zgjedhjet të kryetarëve dhe të sekretarëve degëve, dua të bëj një saktësim. Po.
çdo kush ka të drejtë të garojë. Por në momentin që një kryetar dege apo një sekretar dege do të garojë në procesin për të hyrë në këtë në këtë numrin, në këtë në listën e kandidatëve për nivel qendror, për nivel lokal dhe për në ekzekutiv, normalisht për hir të transparencës dhe të barazisë në garë, nevojitet që gjatë procesit zgjedhor, i cili do të zgjasë afërsisht për 3 muaj, të mos jeti veshur me petkun e postit politik. Po, me kryetarit ose sekretarit. Për të evituar çdo lloj, për të evituar çdo lloj ndikimi që mund të ndodhë apo paqartësie që mund të ndodhë gjatë procesit. Kjo është për të krijuar barazi. Çdo kush nuk i hiqet askujt e drejta. Ama nëse dëshiron të garoj, pa tjetër s'duhet të mbuloj, duhet jeti barabart, pra duhet të garoj si barabart mes barabartëve. Momenti që ka petkun e kryetarit degës apo të sekretarit degës, ju asiguroj që ka në dorë shumë gjëra, dhe për këtë arsye nevojitet që të zhvishen nga këto pozicione. Po flisni me një person që ka qenë vetë për disa vite, për 6 vite sekretar dege dhe di shumë mirë se çfarë fuqi mund të ketë një sekretar dege në një proces zgjedhor. Kështu që edhe këtë vendim të kryesisë ishte tërësisht i drejtë dhe është realisht për të përshëndetur. E qartë. Duke ndryuar disi temën e diskutimit, duhet ndalem pak tek denoncimi që erdhi edhe një ditë më parë, por jo vetëm një ditë më parë, ka pasur disa denoncime të tilla nga selia e Partisë Demokratike lidhur me çështjen e inceneratorëve. Keni qenë ju vetë që në një deklaratë një ditë më parë keni theksuar se janë paguar 500.000 euro inceneratorit Fierit që nuk ekziston në fakt. Çfarë informacionesh të tjera ka? Po, dy ditë më parë. Pardje janë paguar 500.000 euro. Pa e dini që në datën 10 qershor janë paguar dhe 1 milion euro tjera, po për inceneratorin e Fierit? Që do të thotë kjo? Pra kjo ishte mënyra se si shpenzohen parat publike. Ne di shumë që inceneratori i Fierit ende nuk është ndërtuar. Të japësh para për një PPP koncesion, pa ende pa futur në funksionim, pa i hyrë aspekti i cili është një praktikë korruptive klienteliste, sepse kjo do të verifikohet në të ardhmen me anë të mekanizmit antimafie që ne kemi prezantuar për çmontimin e gjithë praktikave korruptive në koncesione, në PPP, në leje, në licenca kështu me radhë. Megjithatë, është e patolerueshme që në ditë pandemie, në ditë krizet ekonomisë shqiptare, ato pak para që i ka buxheti i shtetit, tashmë të furnizuara edhe me borxhin e shtesë për 650 milion eurosh, në vend që të shkojnë për qytetarët shqiptar, shkojnë në xhepat e klientëve të qeverisë. I ndajnë parat me ta, as më pak dhe as më shumë. Janë miliona euro. Vetëm Pardia kanë paguar 510.000 euro. E di çdo thotë? Do thotë që 1568 familje nuk patën mundësi të merrnin pagesën prej 400.000 lekë të vjetra, atë pagesën e famshme që ka prëntuar kryeministri qytetuaj në muajin prill. A i dini ju e nderuar që sot është data 25 qershor dhe ende nuk ka mbaruar procesi i dhënjes nga thesari i shtetit, pra nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë dhe nga Drejtoria e Përgjithshme të Tatimeve të numrit të plotë të personave që ata kanë prëntuar për pagesën 400.000 lekësh? Pra ka para në arkën e shtetit për inceneratorët, ka para për shpenzimet e luksit, ka para për të menaxhuar, le të themi, për të kryer edhe udhëtimet me charter, por për nevojtarët, për ata që duan sot thjesht të shtyjnë ditën, të hajnë bukë, sepse kanë dollapin e bukës e kanë praktikisht bosh, për këta parat nuk janë dhe kjo është filozofia e negative të cilën neve kemi kundërshtuar, po e kundërshtojmë dhe do kundërshtojmë çdo ditë që ne do të jemi në opozitë. Në momentin ju a kemi thënë dhe ju a kemi prezentuar dhe vizionin tonë, në momentin që ne do vim në drejtim punëve me besim të votës së qytetarëve shqiptar nga një proces i lirë dhe i ndershëm, proces zgjedhor gjithmonë, atëherë neve nuk do premtojmë mrekullira, si kemi premtuar, as i premtojmë, as do të premtojmë, po thjesht do të premtojmë normalitet, që ato pak para që ka arka shtetit të menaxhohen në mënyrën e duhur. Dhe jo të vazhdojnë të paguhen kontratat koncesionare, siç ishte rasti i fundit i koncesionit të Fierit, duke lënë mënjan, duke vënë një person në një ditë të vetme, një person versus kundra 1568 familje. Këta janë pa bukë, kurse këta të tjerët vazhdojnë të marrin miliona tona, milionat e lekëve të arkës shtetit, që janë parat e taksa paguzve. Po, ja, me sa duket ka një shkëputje për pak momente nga linja, e kemi sërish komunikimin së bashku, zotit Eliti. Mund të vazhdoni, po duat ju dhe t'ju ngacmoj pak në këtë pikë për çështjen e inceneratorit Fierit, çështjen e akuzave të ngritura ndaj emrit të Mirel Mërtirit, i cili njihet fakt me disa emra, por që fshihet pas disa projekteve të inceneratorve. Si e shihni në fakt gjithë të çështje? Ka pasur dhe një reagim nga ky fundit kur tha që nuk është i njëjti person atë çfarë përmendet dhe në çështjen e korrupsionit në Zimbabwe.
Pa, si e shohim ne? Ne shohim qartë, klientelit të qeverisë. Po shohësh, qeveria nuk i ndan fondet publike dhe t'i japi çdo kujt mundësi për të punuar me paratë publike. Po i kanë fokusuar një grush njerëzish. Të gjithë tenderat, të gjithë lejet, licencat, të gjithë koncesionet, gjithë PPP-t shkojnë në duart e 10-15 njerëzve. Dhe ne i kemi denoncuar, janë 15 oligarkë në total. Ata që kanë marrë, disa prej tyre kanë marrë koncesionet PPP, disa prej tyre kanë marrë leje licenca, po tendera marrë mundë që fundësh apo prej dështë. Për gjitha këto denoncime që keni bërë, për që është tjene në rejnë mërtyrit apo emrave tjerë. Pa tjetër, neve sot jemi në opozit. Që këtu e një vite, 8 muaj më parë në Mosgaboj, kretari opozitës, lideri Basha, ka prezentuar mekanizmin antimafia dhe ka folur me emra dhe me mbi emra. Gjdo kush prej tyre, dhe jo vetëm ta, dhe çdo kush tjetër që ka abuzuar me fondet publike, qoftë edhe 100 darkë vetme, do të kaloj në sitën e mekanizmit antimafia. Dhe vendimi final, nëse ato procedura kanë qenë të drejta apo jo, nuk do të merret as nga kryeministri Arshin Lulizim Basha, nuk do të merren as nga Partia Demokratike dhe partitë tonë aleate, nuk do të merret as nga Kuvendi i Shqipërisë, pra nuk do të merret nga politika, po do të merret nga gjykatat shqiptare. Prandaj ne nuk kemi thënë thjesht premtimin që do të shmontojmë këtë gjdo kontrat, gjdo leje, gjdo licencë të dhe në mënyrë abuzive, do t'i anullojmë ato, po anullimit tyre do të vi me një proces të regull digjor dhe vendimi final do t'i edhi gjukatave. Ne jemi besim plot që qëfar kemi denoncuar është e vërtet. Dakord, por deri atëherë ndoshta dhe kosot rriten edhe më shumë, që do të thotë që ka të tjera pagesa të cilat të shkojnë. Një ditë më parë një smathurje, ja, një moment. Një ditë më parë ka qenë një smathurje e cila ka bërë një padi, pikërisht për çështjen e inceneratorëve. Nuk do të ishte më mirë ti bashkoheshit ose të bëni edhe ju denoncimet pavarësisht çështjes së drejtësisë? Ka bërë Partia Demokratike ka bërë me 10 denoncime, ju keni qenë ndërgjeshëm që gjatë 7 viteve të opozitës ne kemi bërë me 10 denoncime. Që nga kontrata koncesionare, nga leje licenca, që nga koncesione në shëndetësi, nga tendera dhe shumë radhë. I kemi bërë, për gjithatë, do të bëjmë edhe në të ardhmen, është pjesë e detyrës tonë, si opozitar, por mjafton, ju asiguroj që mjafton edhe denoncimin publik, që autoritetet e prokurisë përgjithshme dhe të spakut, të fillojnë hetimet. Kështu që çdo gjë, sot mekanizmat ligjor janë, opozita e ka bërë, e bën dhe do ta bëj akoma edhe më mirë detyrën e saj, në denoncimin dhe e aferave korruptive dhe të shkeljes interesit tonë publik, dhe do të bëjë gjithçka që ka jo në dorë sot në opozitë, që le themi është e limituar, sepse opozita nuk është i ka shumë të drejta fatkesish në Shqipëri, ka vetëm të drejtën e fjales, dhe jo asiguroj se që keni vërejsh edhe për fjalen, besoj që kemi qënë të qartë, të thjesht, të sinqer dhe të drejt për drejt me publikun dhe me autoritetet qëndrore. Qofshin ato edhe autoritetet pavarëse, siç është prokuroria dhe gjykata, ku gjithmonë kemi kërkuar atyre që të hapin hetimet për çdo denoncim të kryer nga eksponente Partisë Demokratike, gjithmonë në emër të subjektit tonë politik. Dakord, zoti Zeliti, në ditët e fundit ka pasur vazhdimisht takime nga kryetari i Partisë Demokratike, zoti Basha, po sigurisht dhe përfaqësues të tjerë të kësaj force politike. Jo vetëm me ditët e fundit, takimet e dua të korrigjoj. Lideri i opozitës kishte muaj që bëri vazhdimisht takime, të cilat u pezulluan vetëm në periudhën e pandemisë. E kuptoj shumë mirë, po lidh pikërisht me pandeminë, pra më lini të mbaroj që ta kuptoni logjikën e pyetjes time. Pra, ndalen të takimet ditëve të fundit lidhur me situatën ekonomike pas pandemisë së COVID-19, jo më kote e theksova këtë. Si parashitet situata e bizneseve, por edhe fermerve, pra, duke pasur parasysh që është një nga sektorët më problematik, pa prekur këtu turizmi, nuk duaj që të përhapemi shumë, po veçanërisht për çështjen e biznesit dhe të fermerve dhe familjeve. Si parashitet situata ekonomike dhe në këtë pik ku jemi, çfarë mungon ose çfarë mund të bëhet për ta përmirësuar? Situata është e trisht. Edhe vitin kaluar ne kemi qenë në një le të themi në takime të vazhdueshme, pothuajse ditore, me biznesin e vogël, të mesëm dhe të madh. Flasim për biznesin fillimisht. Ajo që konstatojmë sot në terren, ajo që konstaton kryetari i opozitës sot në terren, fatkeqësisht është gjysma atyre bizneseve që ishin hapur vitin e kaluar, gjysma e tyre sot janë të mbyllur dhe kanë një tabelë në QPI-n e tyre, e cila shkruhet: jepet me qira ose shitet biznesi. Pra krahasuar me një vit më parë, ku përsëri kriza ishte ulur këmkrysh, sepse tërmeti dhe sidomos pandemia thjesht nxorën në pa akoma dhe më tepër krizën ekonomike, pasi u rrit në mënyrë akoma dhe më të madhe për masat e krizës. Po kriza këtu ishte, në tryezat tona ishte, në bizneset shqiptare ishte. Edhe vitin e kaluar dhe përpara pandemisë dhe para tërmetit ishin mbi 50 biznese që falimentonin çdo ditë.
Edhe vitin e kaluar ishim me 10 persona, me 10 mijëra persona që humbisin vendin e punës dhe që merrin rrugët e emigracionit. Thjesht tërmeti dha një goditje shumë të madhe dhe pandemia akoma dhe më të madhe nxorri në pah praktikisht atë ekonominë e dobët dhe çmontoi retorikën qeveritare që Shqipëria na qen ka, si e tha dhe eksponenti i Partisë Socialiste, 10 herë më mirë se Gjermania dhe 50 herë më mirë se sa Italia. Pra këtë lloj retorike tashmë qytetarët shqiptar nuk e han më. Edhe nëse ishte një pjesë prej tyre të cilët gënjeheshin nga performanca teje të lartë e publicitetit të mazhërancës në qeverisje, një reklam e pabazuar në realitet, përkundrazi me një faqe të ndryshme, le të themi 180 gradë në anëtarë të realitetit, ajo sot që kuptojnë shqiptarët është që çdo gjë që është propagandë mbetet propagandë dhe dollapi i tyre bukës, vendet e punës, bizneset nuk ngopen, as nuk ushqehen dhe nuk as mbahen hapur dhe as nuk fitojnë me propagandë. Thjesht duhet vizion, vizion që fatkeqësisht qeverisja aktuale edhe në momentin e krizës më të madhe të 30 viteve të fundit, sepse kjo krizë fatkeqësisht ka përmasa në volum të ekonomisë shqiptare, akoma edhe më të lartë, edhe madje më të lartë se sa përmasat e recesionit të vitit 97, të vitit famkeq 97, ajo që u tregua që në këtë moment nevoje, qeveria shqiptare nuk e bëri detyrën e saj shtivinte vinte në ndihmë ekonomisë, biznesit dhe familjarëve. Prandaj ne kemi sot që biznese, gjysma atyre biznese që vitin e kaluar ishin hapur, që ishin ende hapur, sot jepen me qira ose shiten, praktikisht do të thotë që 10 mijëra persona që kishin një biznes të vogël sot nuk kanë mundësi as të ushqehen. Ata të punësuar që kanë qenë ato biznese nuk kanë sot një pagë vërtetuar në shtinë tyre për të ushqyer, për të veshur, për të paguar faturën e arsimit, faturën e energjisë, faturën e ujit, faturën e shëndetit. Sa kohë duhet për ta rikuperuar këtë situatë? Pra situata, kjo do vizion, dhe kjo nuk bëhet as brenda ditës, as brenda javës, as brenda muajit. Ndoshta mund të duhet akoma, mund të duhet edhe më tepër sa një ditë. Por duhet ama të futesh në shina dhe në rrugën e duhur. Pati një konsensus në fillim të pandemisë. Të gjithë ekspertët e botës, të gërshetuar dhe me aspektin politik, u ulën bashkë dhe thanë, çfarë do bëjmë për të menaxhuar situatën? Dhe ata ishin të ndërgjegjshëm që kishin dy sfida. Sfida shëndetësore, që ishte sfida për të mbajtur në këmbë sistemin shëndetësisë, pra për të mbrojtur jetën e njerëzve, që kishte sa më pak humbje jetësh dhe shëndeti i njerëzve të ruhej. Dhe në anë tjetër ishte dhe sfida social-ekonomike. Për sa i përket sfidës social-ekonomike, qeveria shqiptare vendosi paketën më të ulët në rajon, dhe kjo pas sjell fakti që ne do të kemi recesionin më të madh në rajon të krahasuar me gjithë vendet e tjera. Që do të ketë dëme të gjithë vendet, do të bëjnë hapa mbrapa, do të bëjnë. Edhe Partia Demokratike po të ishte në drejtim të punëve, të ishte në qeverisje, momenti që erdi pandemia dhe u karantinua ekonomia dhe vendi praktikisht u patën karantinë prej pothuajse 3 muajsh, që do kishim recesion, do kishim. Ajo që diskutohet është sa hapa mbrapa do bëjmë. Do bëjmë 1, 2, 3, 10, 15 apo 20 hapa. Fatkeqësisht për ne dhe fatmirësisht për vendet tona fqinje, vendet si Kosova, si Malizi, si Maqedonia, si Serbia, si Slovenia e kështu me radhë, do të bëjnë më pak hapa mbrapa. Që do të thotë, do të duhet më pak punë dhe më pak kohë për të rikuperuar dhe për të kaluar në rritje ekonomike. Ndërsa Shqipëria do bëjë më hapa më shumë mbrapa. Pra do kalojmë akoma dhe do fillojmë akoma dhe më tepër në grop dhe koha që neve do të na duhet për të rikuperuar do të jetë akoma dhe më gjatë dhe do të jetë një kohë e cila do të përballet me sfida të mëdha që fatkeqësisht qeverisja aktuale nuk ka as kapacitetin, por akoma dhe më tepër nuk ka as dëshirën për ta rikthyer ekonominë shqiptare në shinat e duhura. Na kanë nxjerr jashtë çdo lloj, le të themi, orbite normale të funksionimit ekonomisë dhe të gjenerimit të hapjeve të vendeve të punës, të shëndetit të biznesit, të rritjes së miqësisë të qytetarëve, mendojnë vetëm si e si të shpenzojnë ato pak para që ka buxheti i shtetit, tashmë duke i furnizuar dhe me borxhin dhe me eurobondin e kështu me radhë, se si të mos ndryshojnë status quo që e kishin edhe më përpara. Pra e thon ndryshe si të vazhdojmë të ndajmë paratë në klientët tanë, si të vazhdojmë të bëjmë ato shpenzime të luksit, si të vazhdojmë të rrisim udhëtimet tona për hotele, për udhëtime me çarter kështu me radhë, ndërsa për qytetarët e thjeshtë ende nuk mendojnë se çfarë do të bëjnë. E keni dëgjuar më kryeministrin dhe ministrin e financave të ekonomisë apo ministrin e fatkeqësive të rindërtimit të tërmeteve të flasin më për ekonomi gjatë ditëve të fundit? Jo. Bujësia është edhe më pyetët edhe për fermerët. Fermerët janë tërësisht të braktisur. Ndonë si qytetarë, një pjesë e vogël për tyre e mori një 400.000 lekë të vjetër, e cila ishte absurd dhe praktikisht e vlerë shumë e vogël, sepse në llogaritë është shumë thjeshtë, ama atë që ka paguar vetë qeveria
i bie që çdo kush prej nesh, përfshirë dhe mua dhe ty Armela, kemi marrë gjatë gjithë periudhës së pandemisë një ndihmë totale nga buxheti i shtetit prej 10 eurosh. Tash i vetëm kontributi që ne japim në një muaj në arkën e shtetit është disa herë më i lartë se sa 10 euro. Pra praktikisht ndihma që na është dhënë është inekzistente dhe prandaj neve do të bëjmë kaq shumë hapa mbrapa, për të cilat do të na duhet shumë tepër mund dhe punë për ta rikthyer ekonominë në atë ecurin e vet normale që bazuar në kapacitetet që ka, mund të ketë rritje të kënaqshme të 5-6%. Jemi në limite kohore, por 1 milion qytetar kanë marrë pagën e luftës sipas kryeministrit. Sipas jush, e vërtet apo jo? Nëse do të ishte e vërtet kjo, do ishte pak më ndryshe situata? T'ju a them, të flasim me shifrat e qeverisë. Skurtimisht. Afërsisht kjo shifër është. Janë 169.000 persona që kanë marrë një pagesë fikse prej 400.000 lekësh. Dhe njëkohësisht janë 64.800 persona që kanë marrë të pagën minimale, 260.000 lekësh. Pra në totalin e tyre kemi afërsisht 235.000 persona që kanë përfituar. Tashti, vetëm përpara pandemisë dhe para tërmetit, kishim organizatën botërore të ushqimit. Shprehje qartë, 1/10 shqiptar ushqehet 1 herë në ditë. Për para pandemisë dhe para tërmetit kishin Bankën Botërore që thoshte 1 në 3 shqiptar, pra 32-33% shqiptarve jetonin deri në 5 dolar në ditë. Tashmë kemi po Bankën Botërore, e cila shprehet që pothuajse 1 në 2 shqiptar ushqehen me deri në 5 dolar në ditë. Pra varfëria është ulur këmbëkryqe dhe po zgjeron për masat e saj. Kur flasim deri në 5 dolarë në ditë, do thotë që ka aty përfshirë edhe persona që kanë konsum 5 dolarë, data që kanë 3, data që kanë 1, data që s'kan fare. Pra, po flasim për gjysmën e popullatës shqiptare, e cila është zhytur tashmë në një varfëri të thellë. Dhe nëse këto janë performancë pozitive e qeverisë shqiptare, ju asiguroj që kjo është thjesht propagandë. A kishte mundësi qeveria ta ndihmonte ekonominë? Po kishte. Mjaftonte të rishikonte buxhetin e shtetit dhe të jepte një paketë mbështetëse buxhetore të gërshëtuar me një paketë lehtësuese fiskale realiste që të vitë rëndim biznesin, dhe ju asiguroj që ne do të ishim sot me vërtet në recesion, pra me ulje të rritjes të rritjes ekonomike, por do të ishim me 2-3 hapa mbrapa, jo me 9 apo me 10, ashtu siç parashikohet nga Bershi, që do kemi të paktën një recesion prej 9%. Të falenderoj shumë për këtë komunikim të drejtë për drejtë, uroj gjithë mirë. Shkënaqësi.